Ora ku çeli fushatën për prezantimin e kandidatit për kryetar bashkie të Aleancës për Qytetarin, Fiqeri Ismaili, që garon për një mandat të dytë, lideri demokrat Sali Berisha deklaroi se dy sloganet elektorale të Edi Ramës, e vetmja rrugë dhe fajin e Kasaliu, dëshmojnë frikën e kryebashkiakut dhe liderit të opozitës Edi Rama nga mëkatet e tij. Këtu, sikundër dhe në çdo miting tjetër elektoral, shefi i majorantës e garantoi kundërshtarin e tij politik se nuk do harxhojë asnjë sekond kohë duke folur për mëkatet e tij. Pasi do të flasë vetëm për ata që janë të parët, qytetarët. Jam këtu gjithashtu për të paraqitur me krenarit veçantë para jush për të rikandiduar zotin Fiqeri Ismaili për kryetar të bashkisë së Vlorës. Njeri nga qeveritar vendor më të talentuar më të aftë, më të zotë të Shqipërisë, në ditët më të vështira të kësaj bashkie, zotë Ismaili u dëshmua një burr vegan, njeri me integritet, dha një kontribut historik për kapërcimin e pasojave dramatike të ngjarjes së Gërdecit. Me alternativin e ti, fajnë e Kasaliu, shoku Edi Rama vetë se dëshmon se ka të merë nga mekatet e ti. Por unë duhet t'i deklaroj këti zotëria po shoku, se nuk kam normen në këtë fushat të merën qovë dhe 3 sekonda me mekatet e ti. Shefi qeverisë ju referua tragedisë e Gërdezit që prej ku vorën 3 vite më parë, duke vlerësuar me notat e larta punën të jetë e lartë me menaxhuesët e kryebashkiakut të Vlorës, Fiqeri Ismaili. Si pas Berishës, fitoria Fiqeri Ismailit në zgjedhjet e 8 majt do të shëndrohet në mbështetje për të gjithë banorët e Vlorës.